Ç'të bëjmë ne, si të rrim në born? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ej, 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 kujdes se ka gjë, kujdes, kujdes se ka gjëra që thyen. Ka gjëra që thyen, mor zotri, ka gjëra që thyen. Ej, kujdes se ka gjëra që thyen. Kujdesi. Kujdesi, ose është e turpshme kjo që po bëni, po është e turpshme kjo që po bëni. Është e turpshme kjo që po bëni, ore. Prisni pak, prisni pak, ej, a mund të qetësoheni pak? Keni drejtë, ishte vetëm plasmasin, asgjë tjetër. Gjërat janë blerë nga qytetarët shqiptar me djersë. Atëherë mos i prekni. Kë do heqim, o zotri? Ju do na thoni të protestojmë këmbë kryq, të rrim këmbë kryq tani ne. Si thua ti, të rrim këmbë kryq? Vetëm një pyetje për ato që kanë marrë herën e fundit, kanë mbajtur për së bashkë sekuestrimin dhe kujt e kanë firmos. Kë do hiqni pra, po tani do hiqni. Një rast parë këtu ka bombula dhe mbani përgjegjësi po i ndodhi gjë ndaj qytetari. Mi më mirë i morët, e morët tani. Na dhe mini. E morët tani, o komandant, komandant, o Erion, o Elton. E more? Na dhe mini, ikni tani se na bezisni. Mereni atë, vazhdoni. E morët armën e krimit, vazhdoni. Na dhe mini. Po mere pra ik tani, çfarë do më marrësh dhe mua tani, do më marrësh jetën mua. Ik tani e mori dreqi. E bëre, e more armën e krimit, ik tani. Po ik pra se s'ka kuptim. Kjo është shumë e turpshme. Ik pra merr Belindën, që po të vjet. Lere tani se s'ka kuptim, ikni, na dhe mini, vazhdoni. E morët armën e krimit. Po ik tani se ik se po e turburoni policinë e shtetit në një farë pike që s'ka Dhe kuptim. në 113 Po pse vjetor ose në flet, policinë se shtetit. flet Edi Rama do merrni ju e morët armën e krimit, ikni tani. Ik tani se e tepruat, ikni, lere tani. Ikni tani, u mërzitët ju që kënduam ne. Hajde more, ikni tani. Tash ik vlla. Ik se e kreve. E bëre detyrën tënde. Do rriten fëmijët mo në këtë republik. Çfarë flasim dot ne se do të vijë edhe Edi Rama. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi.